Zemra vogla. Vesh tregom a e vleti, po edhe jo. Po ose jo. Vesh për gjë që po ose jo. X-in të. Ha, X-in. Baj, tung. Baj, tung. Baj, tung. Tung, se e di kush je. X-in. Tung, baj. X-in. E di kush je. Nuk të qitën tung. Preda, varde. X-in. Jeni e tu bo. X-in, X-in. Shpyr, këtu dhe ku mu për mrejna, po se shpre. Baj, a e vleti pyta. Preda, varde. Jeni tu bo shumë që sharak. Ju lutem. Liza. Nuk e besoj që kam pas për qëllim. Me e skalu derin këtë pik. Ardisa, e tu po? Jam tut po. X. Baj. Kom ja bu edhe unë edhe na i dit një X të malë të tëmve, që thoni pak. Ishte një prank, nuk ke qëllimi me bu dikon mundi keq, din këtë mënyrë, din këtë pik. Por gjithsesi, Leo, Freda, jeni pishmon që a keni bu? A, si pik. Leo. Për tash ne kja ke edhe pak si këtë bu, që kjo prank. Edhe u mërë vërë që u bo, tash unë e di që njërë që në të lumëtur. E ka kuptan, po tash e shfrydzojnë rafën kështë e jemi nërvaz. Dove? A, dove marë për vetës gjynafi shkisi. E më jimë falë. Në kuopë më bërë. Hajde. Edhe na patëm që e pak unë e më konë qëtu në kuzhinë, në ka rënë nërmanë kështu kësë spontan në ka orë, thash për dhe sasë jemi të bo diska, thash të abojmë. Nështë ta dikush prej publikut ka pas mundësin me e po pionin fillem. Nështë ta po, po, përsej që po. Nuk jam e sigur të ka në arrit krejt me e po, po gjithës si ka qenë në transmitim kur Leo dhe edhe Freda e kanë diskutu ata bojmë një prank për banort. Nështë ta. Pjesa tjetër ka ndonë dhomën e kuqe cilja ka qenë e supozume me u shfaq në prajmin e ardhshëm me dëshirën e Fredës edhe të Leos, por... Unë e po ata dyqysh tjetër thash se ku të shfaqet shamull klipi që u konë prank me të vërtet kështu. Është kënë pak ku e gatë me pa mojë detajten, se s'kalej që të ata krajtë, po... Gjësëse, unë e di që e s'kalej pak edhe të Marcela, më vje keqë nëse të kërkoj falje, që ndodhë e ashtu, edhe pëse se prita, se tha s'kam gjelëzi mo, edhe po t'i shkone vërtet, kjo kish ka ndodhë para se më lidhë me ty, kështu që nuk di se ku po t'prek, ty kja, përderisa... Që më ke mashtru 2 mu ishto, që s'm ke thonë asë sen? Shka me të mashtronë, shka ka mashtusën, su ka kuptaj. Në më thanë, ti mu së më ke thanë, po e zojmë shemëllën që është të vërtet, Leo. Ti mu nuk më ke thanë që i njofë me Freden, ti kënejt me mu një kavatë, ke dalë qëto për shemëllë, je po me taj, je qëju me taj, je puth me taj, ku di unë që a keni basë me taj sënë fare. Për që ta, kuptaj edhe ti për qëka jem nevoze, se jem nevoze, se jem gjeloze për ty. Ka penisja, vazhdojmë veç për që të funë në bëna nevozat që thash më ke mashtru 2 mujtë qëto edhe se kam ditë që e ke njoftë këtë femen. Kash, nuk jam gjeloze, që për më banë ti mu gjeloze së më nëshme më bëhë korë më një tonë. A e mura vesh të ashtë hajgore? Oke, nuk kam punë më me ty, Leo. E mura vesh që ashtë hajgore, s'kam punë më me ty, oke? E po ti shkonë për me, a kështë pas punë me mu? O, kuj, që a kisha vazhdu? Po ti shkonë për një me se tash po du s'kam sanë me ty. Unë s'ta të kalzoj. Marcella, ki kujdes në ato që ka jetu dashme i shprej. Marcella.